Oceanit Atlantik, në Kantabria të si, është Centro Botin Pasmeje. I diqa ka qënë për para këtu, ka qënë një hapsir me garaje, një asgjë, ka qënë hiqë. Deri sa u kryua nga Santa Derbank, u kryua Qëndra Botin, me ndimën e një prej zërave më të nësishëm të dizajnit botëror, të Renzo Pianos, a i që ka bërë Pompidou, a i bëri dhe Centro Botin, dhe bëri një mrekulli, duke futur në artë, Santa Deri, në artën e artit bashkohor ndërkombëtar. Sot është një ngjarje që ka sjell Anri Sale në Centro Botin, duke e kthyer në pikë takimi për galeristët më në zënë botë dhe për artin. Kështu mund kthehet një qytet në qytetërim nëpërmjet artit. Ktu sot është Anri Sala, do ta ndjekim bashkë. Të kam ndjekur edhe kam një knesit madhe që vi kudo që je. Faleminderit. Ku jemi tani ke kjo tuneli, tuneli pazakonti Centro Botin? Kjo është një, po, kjo tuneli është juaj një tunel në hapsir, po edhe në kohë, në kuptimin që ndërkoj që ne e përshkruajmë, për tuneli vetë përshkruajt edhe nga këto filmat vitët që janë gjithmonë vinjitmonë në qift, është një juaj qifti ku dy filma komplementojnë njëri tjetrin. Aktualisht filmi që përshojmë quhet Takeover, ku është një raport midis Marsejezës dhe Internacionales, për gjithashtu edhe midis një pianisti dhe një pianoje mekanike që luan vetë. Pra është pak ky tensioni midis dy këngëve, të dyja që në gjenesën e tyre janë këngë revolucionare, por që kanë marrë kahe të ndryshme ose mund të interpretohen në mënyra të ndryshme sipas pozicioneve politike të dëgjuesve. Një francez kur dëgjon Marsejezën nuk krijohen po ato ndjesi ndoshta si një person në Algjeri apo në Marok apo në vende që kanë qenë koloni franceze që nuk është më kënga e revolucionit, por mund të jetë himni i atyre që i kanë kolonizuar. Ka një pjesë të historisë të përbashkët sepse pasi u shkruajtën fjalët e Internacionales, për 17 vjet nuk kishte muzikë për Internacionalen, kështu që u luajt me muzikën e Marsejezës. Dhe në momentin që më në fund u vendosi se shumë e rëndësishme që të kishte muzikën e vet, sepse filloi të përhapi gjithmonë më shumë në lëvizjet punëtore në botë, u pajtua, si më thënë, me pagesë një kompozitor që kompozoi muzikën që njohim ne sot të Internacionalit, por që vetvetiu ka një kërthis të përbashkët. Po edhe shumë tensione që ndajnë me njëra tjetrën. Dhe është edhe ky momenti që po shohim tani, ku është raporti midis në një film pianisti luan Marsejezën, ndërkohë që piano luan Internacionale, kurse në anën tjetër është e kundërta. Sa kohë për këtë ekspon? Përgatitjet kanë qenë shumë gjata. Është në një forum pak sa ndryshe, kam pjesën qendrore të ekspozitës, pra këtë punën që quhet As You Go, që përmbledh tre punë që kanë ekzistuar përpara, Ravel Ravel, Takeover dhe If and Only If. E kam shfaqur në Castello di Rivoli në Itali, por për këtë hapësir, për këtë ekspozit e ri kompozova raportin midis të koreografik midis filmave, se si e ndjekin njëri tjetrin, se si... Këtë tuneli nuk ishte në Torino? Ishte shumë më i shkurtër. Këtu ti dëgjon një zë që të vjen nga më afër në lidhje me një prezencë filmi më afër, ndërkohë që i shef filma duke ikur apo duke ardhur që nga larg, kurse në Torino ti e dëgjoje një film para se ta shihje, sepse natyrisht duke qenë në dhoma të ndryshme ti nuk e shihe akoma dot një film që po vjen nga një dhomë tjetër. Edhe kjo më ngacmoi anën e pjesa e dytë e titullit, As You Go, Chardon in Spain. Në fakt është ka natyrisht pak humor, por ka një të vërtetë brenda, do të thënë Chardon
Në Spanjë është një shprehje franceze që do të thotë, nuk e di në fakt kush është shpreha në Shqip për këtë. Kështjellarore është. Po, kështjellarore. Në vende të tjera në anglisht, në italisht, në spanjisht është të ndërtosh kështjella në ajër. Ne i ndërtojmë në rër dhe francezët i ndërtojnë në Spanjë. Dhe është një shprehje shumë e vjetër, natyrisht ka atë idenë e mbase një projekti që është utopik, mbase i parealizueshëm. Është i njohur e jema e Baudelaire, i thoshte shumë shpesh djalit të vet që nuk ishte shumë i zoti për shumë gjëra, por ishte fantastik për të ishte mjeshtër i kështjellave në rrë apo të rrës. Dhe është luam pak edhe me idenë e vendit ku jemi, është një ndërtesë e Renzo Pianos, Qendro Botin, që është një hapësirë publike, por që është qendra kulturore apo muzeu i Bankës Santander, që në një farë mënyrë konceptualisht bankat janë pak kështjellarore, sa reale po edhe rore. Pra është pak një lojë midis kuptimeve të ndryshme. Si është agjenda jote? Unë para një viti prenotoj të jem në ekspozitën tënde. Si është agjenda e Henri Salles tani që shikoja El País apo gjithë gazetat e kryesore spanjolle shkruajnë për zërin më të rëndësishëm të artit ndërkombëtar të momentit? Vitet e fundit kam pasur shumë ekspozita në muze, diku midis 3 apo 5 në vit, që është shumë për ta përgatitur. Në rast në kësaj ekspozite ka pas pak më shumë punë, sepse duke u nisur nga punë që ekzistojnë, bëra një punë të re. Kjo pjesa e koreografimit është një pjesë që mori shumë përgatitje në studio, dhe ishte një element, një përvojë re, sepse në fakt është shumë e vështirë kur do montosh lëvizjen e filmave në hapësirë, nuk është si ta montosh një film, si kurse e di dhe vetë se si monton një film, se kërkon një lojë tjetër imagjinate, dhe aq më shumë kur një film do hiqet, do kaloj matan murit, nga ana tjetër vërtet ana është e pamundur aq më shumë në kushtet e një studio, sado e madhe nuk mund të jetë aq e madhe sa hapësira reale. Kështu që unë krova një sistem ku ne bënim këtë quhet mapping, pra përdoret një sistem server i database që ti lëviz filmin në mbi mur dhe pastaj bëra gjithë ekspozitën në virtual reality, në hapësirë virtuale, pra mund ta shifja ekspozitën para se të vija këtu dhe mund ta përmirësoja montazhin sa herë që avancoja pak më shumë me punë, vija atë bashkë me kolegët e studio, vinin këtë VR-in dhe mund të shikonin se si funksionon një gjëra. Gerard Cosse është një violist me famë botërore, një nga të paktët që për cilët janë edhe kompozuar pjesë, dhe ka një nga violat më të vjetra në bordi, një 1560 diçka, në që se nuk ka bërë. Dhe ideja ishte që undesha që ai të performonte elegjinë e Stravinskit për viola, që është një muzikë solo, pa shoqërim, por i shoqëruar nga udhëtimi i një kërmili, i cili gjatë kësaj kohe fillon një udhëtim nga fillimi i harkut të violës deri në fundin e harkut të violës, dhe mënyra se si e konstruktuam muzikën apo se si ai do bavaqonte këtë situatë, si do inkurajonte kërmilin në momente lodhi, momente mos e rëndësishme e tjera, është që gjithsesi në fund të muzikës kërmili ketë arritur në fund në harkut. Pra ka disa përkime të përbashkëta, është udhëtimi i kërmijuit, kosgjatja e muzikës dhe kosgjatja e filmit janë të njëjta. Kërmijuit shumë i ndjeshëm ndaj dritës. Dhe ne në fakt nëpërmjet dritës e shtymë në drejtimin që ndeshëm, drejt errësirës, drejt. Kështu që në momente ku ka shumë pak ndriçim bëhet shumë e vështirë për të filmuar, sepse duhet jesh shumë më sensibël me fokusin, me ndjekjen e fokusit. El País kur shkruante thoshte, ai e shikon në një mënyrë tjetër. E tregon në një mënyrë tjetër, tani pa politik. Ishte pjesë e pyetjeve që ishte interesante, qoj si me El País edhe me El Mundo. E kuptoj si pyetje, por nuk jam dakord, sepse në botën ku jetojmë ka vështirësi që njerëzit gjithmonë më shumë, atë kjo duket edhe në ekspozita në Biennale, por në përgjithësi në lëvizjet shoqërore, në gjithmonë më shumë njerëzit e shohin politikën tek përmbajtja. Unë nuk e shoh me dorë mos përmbajtja, unë e shoh shumë edhe tek struktura, tek sintaksa. Ishte era e parë kuptova rëndësinë e sintaksës, sepse në atë kohë thuash ato gjëra ashtu siç duhesh të thonë, ishte kaq e kontrolluar përmbajtja e mënyrës se si do shpreheshin në mënyrë brenda normave dhe rregullave politike pa marrë asnjë risk, pa dalë nga ajo autostrada e kuptimit, domethënë.
Por nga ana tjetër, kur e dëgjon fjalimet e asaj kohe, sot duken sikur ka diçka që nuk shkon në strukturën e gjuhës, sepse ishte një gjuhë që ishte shumë e të kurur brenda një sistemi që e përdorte politikisht. E njëta gjë mund të thuhet edhe në vende që, për shembull, po të marrim rastin e anglisë, rastin e aksenteve. Aksenti gjithmonë tregojnë jo vetëm prej ardhej, po tregojnë edhe ku je në një piramidën shoqërore, sidomos në disa vende më shumë se në vende tjera. Pra, aksenti është pjesë e sintaksës, nuk është pjesë e përmbajtjes të komunikimit. Pra, fuqia, raportet e fuqisë, raportet e forcës ndonjëherë janë të futura, janë investuar shumë në formë sesa në përmbajtje. Kështu në këtë kuptim unë jam interesuar, por nuk më duket si puna është bërë më pak politike, aq më shumë kur japim rastin e filmit Takeover midis Marsellesit dhe Internacionales. Apo Ravel Ravel, për shembull, ku është raporti midis dy pianistëve të cilët luajnë të njëjtin koncert kompozuar nga Ravel për vetëm për dorën e mëngjër, dorën e majt. Pasi kjo ishte kërkuar apo nga një pianist që humbi dorën e djathtë gjatë luftës parë botërore. Dhe në atë kohë pati shumë kompozime për dorën e majtë që janë bërë me një gjatë dhe me një herë pas luftës parë botërore, që tregon shumë edhe për handikan për shumë njerëz që humbën kryesisht dorën e djathtë gjatë konfliktit gjatë luftës në Llogore. Pra ka një lidhje direkte midis ekzistencës të repertorit për dorën e majtë dhe historisë të konflikteve botërore. Pra këtë kuptim nuk është se jam larguar politikë, është thjesht që politika ka shkuar nga front stage në backstage, po në fundit në backstage krijohen gjithë ato gjëra që bëhen të dukshme për publikun në pjesën para perdes. Pra politika ka kaluar, besoj unë, ose të paktën djeshmëria ime, vigjilenca ime në lidhje me këto temat politike ka kaluar nga pozicioni para perdes dhe pozicioni para perdes. Mamin tënd telefonova për ta intervistuar, po nuk pranoj sigurisht ta që jo, nuk jap intervista, nuk kam bën asnjëherë. Dhe pastaj, kur po lexoja në revista spanjolle për intervistën, mendova që sigurisht e ka dhënë intervistën e saj, kështu që është... Po, është e vërtet. Jo, për mua ka qenë një film që është gati si kërthisa nga kam buruar, pastaj shumë pun të tjera, dhe ka vazhdojnë të ketë një studentat të... Unë? Po, isha viti i parë kur shkoar në Paris, në Art Deco. Apo jo, viti i dytë. Edhe ishte më shumë ishte puna e mbylljes së diplomës në Art Deco. No Cry, edhe me sa duket, Anli e sjell nga një tjetër punë, ka qenë ekspozuar për parë në qendrën Pompidou, por me sa duket në qendrën botim është në vendin e vetë. Janë të gjitha dritaret që shohin në qanin dhe pa dritare nuk kalot. Me Anli Sala në qendrën botim në Santander në Spanjë, në një ngjarje të mrekullueshme të artit ndërkombëtar, edhe shumë rinari për shqiptarët. Pak është interesant për mua, sepse natyrisht nga që është dritare, ka lidhje shumë me transparencë, që ti nuk mbanë mënd të asnjë gjambi, mbanë mënd pamjen. Dhe në Pompidou, pamja ishte më shumë këto shatërvani i Niki Samfal, ishte në katin për tokë, në nivel në rrugës me njerëzit që kalonin, kurse këtu është. Një që është interesant i përqeu, është që fix ku është instrumenti, dhe ku është ma nivella që luan, është fix niveli horizontit. Është përkon mirë me lartësinë, me katin, me... Kjo është jo dritare, jo lotë? Po, fix. Pjesa, pa dritare s'ka lotë? Pa dritare s'ka lotë, është pak shumë në stilin e Bob Marley. No Woman No Cry, No Window No Cry. Ne nisëm me As You Go, që është pjesa qëndrore, dhe në fakt anash janë këto dy parentesis, këto dy kuapat. Dhe kjo është puna Off A Tremble, që në fakt është një loj music box si i tradition, sepse është një rulon nga këto që përdorëshin për para, për 150 vitesh, për të printuar letrat e murit. Dhe unë gjitha dy t'il, që i kam bashkuar bashk, me idem për të kryuar muzikën e këti takimi, midis dy motiveve, po që janë edhe dy shijet të ndryshme, ndosht të bëjnë të lënd të imaginosh dy
interiore të ndryshme dikur midis dy njerëzve të ndryshëm që i përzgjodhen ato. Pra është një imazh, një motiv që kalon nga një motiv pamor në një motiv akustik, një motiv të zërit. Dhe të dyja këto kuapa në fakt kanë atë ndjesinë e rrotullimit, por që luajnë vetë sikurse music box nga ana tjetër, pra është mungon trupi, mungon prania e personit që i luan, ndërkohë që As You Go, gjithë pjesa tjetër e ekspozitës është e kundër, është e mbushur me duar, me praninë e qenies që luan instrumentet muzikore. Shqipen e ke merak, këto patjetër ta thuash në shqipen e dur. Po, në fakt është e rëndësishme, natyrisht për mua, nuk mungojnë fjalët. Ka përshtypjen shumë shpesh kur flas për artin bashkëkor, gjithmonë e kam kthyer një a dy herë kur kam qenë në akademi ose kur kam bërë prezantim publik. Për mua është shumë e rëndësishme që të gjej fjalët në shqip dhe në fakt nuk është se mungojnë fjalët, po mungon historia e përdorimit të këtyre fjalëve për kontekste që janë të reja për ne në Shqipëri, arti bashkohor, për të shpjeguar një ide që ka lidhje me artin bashkohor, me këtë aktivitet ndoshta duhet të thuash më shumë fjalë bashk që të krijosh ide dhe jam i bindur që 20 vjet, 30 vjet do flitet shumë më shumë për këto gjëra, kështu që një fjalë vetme do mund të mbaj atë peshën e gjithë fjalës që përdorim ne sot. Është një gjë që ndodh edhe në frëngjisht, në anglisht, natyrisht shprehem shumë më kollaj në shqip sesa në gjuhën e huaja. Po kur vjen puna për të folur në një intervistë për artin bashkëkohor, është ndoshta më kollaj, po jo sepse e kam të vështirë të gjej fjalët në shqip, po sepse janë tok fjalësh apo fjali apo nocione në anglisht apo frëngjisht që kanë një histori më të gjatë mbrapa tyre, kështu që mjafton ti cakitësh pak ato 2-3 nocione dhe personi tjetër dëgjuesi e kupton për çfarë po flet. Kështu që është normale që nuk është mungesa e shqipes, por është mungesa e realitetit përreth këtyre fjalëve që kanë lidhje me kulturën bashkohore, por që janë rrugës, janë duke ardhur. Kjo godina vet është një mrekulli dhe unë po mendoja sikur gjithë ky qytet rrotullohet rreth kësaj godine. Domethënë kjo ndërtesë ishte jeta e qytetit në fakt, jeta e qytetit. Është, me sa kam parë edhe kur gjatë këtyre ditëve kur kemi qenë duke instaluar, është interesant sepse nga që nuk ka pas ekspozitë hapur, është vetëm koleksioni tek kati poshtë, por në fakt vijnë shumë njerëz, e frekuentojnë shumë pjesën poshtë, është një lloj vendi ku njerëzit pëlqejnë të i tërheq pak si që arti mund t'ja dalë, domethënë, për shembull përmend Ren kur ishim tek tuneli i filmave. Po, ka krijuar identitet aty. Ti thua më do shkoj ke galeria, do shkoj të takoj me të reja. Arin arti të sjelli në mënyrën e vet të pa ndjer. Po, pse janë disa vende, vend arti e arkitektura që janë këthe që janë instrumentale, në kuptimin që pak si instrumentet e muzikës, do të thënë që në momentin që i vendos në vendin e duhur, krijojnë një lloj akustike që nuk bëhet fjalë vetëm për akustikën e zërit, por në krijon një lloj akustike në qytet, në raportet midis njerëzve, në lidhje me kthehet në një lloj koordinate për njerëzit. Është vërtet, reja e pati këtë shumë shpejt në Tiranë. Gjithë Tiranë ose dimension. Me sa thuhet është një nga këto rastet më flagrante të se si arkitektura kthehet një instrument për të përndryshuar imazhin e qytetit. Për ta kthyer një qytet në destinacion, për ta put it on the map, për ta bërë më të dukshëm për te banorëve të vet. Si më thënë. Këtë po mendoj rrugës kur po vija Bilbao, Santander. Një panoramë që nuk e ke të panjohur, e ke parë, por këto janë vende që janë në map, janë në hartë, siç ne nuk jemi dot. Ajo që unë besoj vërtet është se si qendra të tilla mund të ndryshojnë jetën qyteteve. Dhe ti mbase nuk ja del dot të ndryshosh jetën Tiranës, por ti në çdo moment duhet anëri, djali shqiptar që studioi në Akademinë e Arteve. Ti je shqiptar, nuk ka asnjë dyshim për ata që mburën aty, si për francezët që i prezanton në Venecia apo për gjermanët që thonë jeton në Berlin, e thonë me patjetër. Po natyrisht. Mënyra se si ti ndikon në prezantimin e shqiptarëve është e madhe, por ajo që unë flas është si mund të ndryshohen jeta atyre që janë aty brenda në Tiranë apo në qytetet që duken të humbura, po që çka ka më shumë këta se ne. Është pyetja që ti bën në fund ditës. Kam përshtypjen që këtu e kanë kaluar atë moment e tranzicionit. Dhe këtu edhe Spanja ka pasur moment tranzicioni që ka kaluar nga diktatura, një lloj tjetër diktature, diktature djatë Franco në sistemin demokratik, por natyrisht edhe një tjetër kulturë politike trashëguar nga më përpara. Kultura është gjithmonë një nga mënyrat
më efikase të, në kuptimin total, jo në kuptimin ekonomik vetëm, por që është ja shumë të lidhura bashkë. Fakti që krijon një që e bën një qytet në hartë, fakti që e bën qytetin pjesë të udhëtimeve të njerëzve, pjesë të trajtorëve. Këta për shembull këtu kanë në një farë mënyrë kanë një lloj konkurrence shumë të madhe me Bilbao, se janë shumë afër Bilbaos dhe natyrisht Bilbao është shumë më i njohur, Guggenheimi sigurisht e folëm, fakti që ka një aeroport shumë të lidhur etj. Por nga ana e programit, e qenit vërtet një program shumë bashkohor, më shumë bashkohor do thosha se muzeu i Bilbaos. Natyrisht e bën pjesë të një lloj networku programesh, të cilat janë edhe në kohën e tyre, po edhe pak në pararoj në lidhje me kohën me të tashmen. Marrëdhënie me Shqipërinë je përsëri apo ke pak më pak kohë tani? Jo, pak a shumë një lloj ka qenë gjithto të paktën 10 vitet e fundit. Nuk vi për shumë gjatë, po vi shpesh. Më shumë kam dhënë avantazh të ardhurit më shpesh se sa të qëndruarit më gjatë. Sigur se tash para një viti ishe te Kreja, te festivali Res me këtë punë. Isha pjesë, ndihmova me idenë e Res, se si të vinte kjo strukturë, kjo arkitekturë e së Fujimotos të vinte nga Serpentine Gallery në Londër, vinte në Tiranë, të qëndronte për çfarë kohë. Jo, nuk më duket fare që jam i shkëputur. Si është Tirana e Dami Kolori? Si është tani? Kam përshtypjen që ka kaluar një fazë tjetër, nuk është më tek faza e ngjyrave si diçka për syt. Natyrisht që është për një qytet më kompleks, me shërbime më komplekse, ka me probleme që vazhdojnë të jenë komplekse, por që nuk është në ai moment i aksioneve të forta, radikale, por në disa nyje apo pika kyçe tani kam përshtypjen gjej që është një qytet ku aksioni është më i shpërndar, është dhe ndodh në të njëjtën kohë në shumë në nivele të ndryshme. Është pjesë e qenit një qytet që pak a pak po gjen atë kompleksitetin që i takon në fakt, duke qenë kryeq qendër e një populli, e një përkatësie, e një horizonti, e një komuniteti. Besoj, në çdo media që të regohet për të lidhin me Edi Rama, profesori, pedagogu, që tani është kryeministri. Po, është pjesë e historisë, pjesë e fakteve, pjesë e shoqërisë, pjesë e qenurit një person që ka qenë i rëndësishëm për mua që herët, kur ishte pedagog në akademi, por edhe në përpare, se nuk kam qenë direkt student i Edi Ramës, kam qenë student i Edi Hilës në fakt në akademi, po që ka qenë një person shumë i rëndësishëm, sikur se ka qenë një pedagog shumë i rëndësishëm në atë momentin e hapjes së syve, ato vitet që të gjithë po e nuhasmin që diçka që nuk e po ndryshonte, por që nuk po ndryshonte ende, kështu që ishte një nga ana e diskutimeve, nga ana e horizontit, nga ana e të qenurit prezent, nga ana mënyrën se si arrinte të fliste për artin, ato pjesët e ndaluara sidomos, por në një mënyrë që prapë e bënte të mundur dhe natyrisht krijonte horizont, zironte horizontin e studentëve. Dhe këto jo vetëm lidhe me mua, por e kam parë edhe me student të tjerë, kështu që në këtë kuptim ka qenë. Në kohën kur ty të hapën syt, jo nga Rama, po nga koha, krijove, ti ju dhe krijimit. Ajo që ndodh në Shqipëri është që ata që ju hapin syt duan të ikin. Kjo ndjenja e ikjes është ka përshtyen që në vitet fillim të viteve 90 ka pasur shumë nuk ishte kryer akoma ajo ajtisi i cinizmit, i lodhjes, i që gjërat nuk arrinin ndeshmërisht etj. Sa të vërteta, sa të pavërteta, sa shpesh mund të jenë edhe justifikime për të mos i shkuar deri në fund luftës personale në lidhje me jetën. Që ka përshtyje nuk ka pas shumë energji në fillim fare, nuk ka pas fare më që janë sot për të shprehur artistikisht. Unë pa i mëndë të video e parë që kam dhe zbëra atëherë, kishte vetëm një video që mund të merej në basi kapasitet tjera në televizionet, po kërtumin që mund të aplikoje si student, që ishte tek Fondacioni Soros,
do të aplikoj, dhe kështu kam bërë videon e parë në akademi. Nuk e ditu që kisha kamerën për një ditë, dhe do të agjiroje filmin... Një ditë kamerën? Po, një ditë, dhe do të agjiroje filmin duke e montuar, në kuptimin që se nuk ishte mundësit e montimit. Pra, filmon, pasaj do të kështë të filmosh atë pjesën që ti do të ashohësh, që ti doj që publiku të ashohë, pika fix, ashtu pa mundësin e montajit që vje në vonë. Do thosha ka shumë mundësi në Tiranë tani se sa ka pas atëherë, por mbas atëherë ishte edhe dëshira për të bërë, ishte një gjë që ishte ndaluar për një kohë shumë të gjatë, tani voi lirie shpreje dhe secili dëshiron të gjente. Kurse mbas tani me kalimin e kohës, me tranzicionin, me lodhin, me bukosin, bëri që nga ana që një presi gjithë mbas e humbi besimin tek kështjellat në ajër mund të kthehen në realitet. 2-3 vitet e fundit në Tiranë shoh që ka një skenë gjithmonë më të artikuluar, njerëz që artistë që mbështesin njëri tjetrin ose ndjekin punën njëri tjetrit. E shikon vërtet atë? Po, ka një. Ka çuditshmë Tirana, ti e shikon në dy nivele. E shikon dhe këtë, e shikon në dyja nivele dhe nuk di kush është reali dhe për sytë tu, jo më për sikur zhvillohet në dy plane jeta. Tani, nga një anë, unë nuk mund t'a di më mirë se sa njës që në atje, po nga anë atjetër është ajo që distanca është avantaj, sepse të kryon një ojtë qartësie që ndase nuk e ke kur tek e përdiqmja. Kështë që nga të rego pak me njërat ato të qytetin tonë? Ka fuar të marrë ato tiparet e një skene, të një kuriziteti, ka njërës që të rinjë që mendojnë se si të bëjnë një program, ekspozita është brënda një viti, të rinjë që lëvizin, që shohen bienale. Një farë njëre kjo pëndimon që njëzit edhe kur janë konkurent me njëri tjetë, se qdo vënd i vogël e ka pak më problematike konkurencen. Po ajo që shohun ka bështuvin që është një konkurenc që me kajmën e kohës po i të rejqë njëzit për më sipër, ndërko që në përpar është një konkurenc që i mande njëzit në poshtë. Dhe këto janë ndryshime, disja ime është që janë ndryshime që përndodhen këto 3-4 vitet e fundit. Kjo është e vërtet që njëzit duke e parë nga jashtë edhe ka larkë, e shojnë, e ndjenjë më shumë se sa e shikojnë, ndërsa rutina e përditshme të merë me vete. Ndonë se ka shumë gjëra në Shqipëri që mund të ankojmë, se vërtet jeta shumë e vështirë krahasuar me vende tjera, në të aty varet edhe ka mundësi të gjithë secilit, por ne e presim edhe të përditshme më me ngjyrë, e kemi pjesë të natyrës sonë, sikurse edhe në vendet afër nesh, ku shkon në vendet pak më lartë. Në Berlin nuk ka të pritshmëri njëri, ka më shumë fokus, ka më shumë punë, por nuk ka të... Kështu që është... Ne për në aty jemi më up and down. Nga ana e do thoshte një... Në qësë do këshu shkuar, kështu se të gjithë të ishëm vizituar tek një psikolog. Ndërkoj që në Berlin, pjesa e përgatitjes e ekspozitave nuk është absolutisht jo gjithë kohën interesante. Jo, që dojë përdiqme është interesante. Basë është edhe ajo që bëmë pasaj që basë është jemë shumë i prirë edhe të ledzosh. Nëse unë jam i prirë të ledzoj se më interesonë ledzimi, sepse më ushqenë, po që është edhe pjesë që nuk është se duhet jetë shto moment shumë eksitues në të përdiqme. Kam është vinë që pritëshperit shumë të mëdhaja kryojnë edhe momente pasaj zhvillimit të mëdhaja. Shqipëria ka dhe probleme me mungesën e gjërave bazike, nuk i mungon të jeshtë eksitimin për të jetuar, po i mungon edhe mundësia për të jetuar. Nuk besoj që i mungon eksitimi për të jetuar, por pasë ka një munges balance midis eksitimit dhe mundësis. Ti i ke gjetur balancat në jetën tënde? Kur je një profesion krijues, është më shumë e vështirë për të ndarë pjesën e punës, të krimtarisë, të problemeve, të gëzime që të kryonë nga të njëtat gjëra, apo gjatë gjashme gëzime, probleme, streset në jetë. Më thënë, është pak një këshu, nuk është të thënë që i kam zgjidur këto baja, është si të thua është dikujt që i ka zgjidur njëre për e mirë gjithë balansat midis shqetësimeve dhe gëzimeve, ndërkohë që është pjesë e jetës edhe të mos i kesh zgjidur akoma. Sepse është fakti që vjet gjithmonë në pikpytje një gjë, një mënyrë si e ke zgjidhur diçka përkohësisht, sepse është pjesë atyre motoreve të brendshme që vënë në lëvizje atë
ecim përpara në jetë. Po e ke zgjitur apo jo Anë Risala? E rëndësishme është që ti je një prej personazheve që bën krenar shqiptarët në këtë moment dhe tani, se nuk i përket të kaluar ose na ishte dikur, je tani. Njeriu që sa herë që flitet në çdo gazetë të rëndësishme ndërkombëtare, në çdo media, se un flas për media, në atë quhet e rëndësishme, apo kudo quhet Anë Risala, djali i lindur në Tiranë, që kreu Fakultetin e Artëve të Bukura dhe pastaj vazhdoi studimet në Francë e më tutje. Do më thënë një fiks për këtë cikl që unë po bëj, shqiptarët mrekullueshëm, edhe s'ka ku bëjmë më shumë. Kështu që të falenderoj gjithmonë kur të takoj, sepse ti jep atë energjinë që ti duke folur tani, nuk e ndjen, sepse je pjesë e gjës, kjo e kthe edhe gjitha në instalacion. Po pastaj kur e ritigjon, kupton që qa fati të intervistosh erë pasere Anë Risala. Shumë faleminderit. Në fakt është gjithto pjesët që ne flasim problemet që në Shqipëri për problemet të lindur brenda një konteksti me problematika mbase më të mëdha se në vende të tjera. Në rastin tim është kthyer edhe në mjet në siç mund të quhet në vlerë të shtuar sepse natyrisht më jep një lloj ndjeshmërie, një lloj antena bën lidhje midis realiteteve, eksperiencave shumë të ndryshme që vinë edhe për arsye historike, politike, sisteme shumë të ndryshme, që kthehet në një farë mënyrë pastaj në një gjë që është diçka më shumë dhe jo më pak në punën time. Fakti nga jam dhe fakti që është gjithmonë shumë e qartë nga jam, nuk është për gjithkënd dhe për mua në rast të parë, është pjesë jo vetëm e krenarie, e përkatësie, po është edhe pjesë e asaj që jam e brumit që është çdo person dhe kjo është pjesë e brumit që më gatuan, që vazhdon të ngatuaj mua për ditë. Sepse sikurse folëm vërtet ka nuk jam atje gjithkohën, po mbase duke mos qenë atje, nuk kam atë lodhjen e përditshme dhe i ndjek gjërat me më shumë me më shumë kureshtje, ndërkohë që ndoshta po të nuk besoj se jam aq ndryshe sa të tjerë nga të tjerë, në kuptimin që ndoshta po të kisha qenë akoma brenda kontekstit të duhet të kishte qenë shumë më e vështirë për të luftuar atë vështirësinë, atë pjesën e të përditshme që krijon një lloj kështu kolapsi psikologjik, por që kam përshtypjen që po ndryshon, që gjithmonë më shumë po tretet dhe po jep mundësi njerëzve për të dalë nga ky lloj tisi që i ka mbajtur nën. Ashtu qoftë, sepse jemi në dhjetor, jemi në fund të një viti edhe po vjen tjetri dhe unë këtë uroj atyre që na ndjekin. Mbarofshin këto lloj problemet që na mbajnë brenda, por fillofshin të tjera probleme, ato që na nxjerrin sipër faqe. Qofshin problemet më interesante. Paçim probleme interesante. Paçim probleme interesante. Me këtë urim po e mbyll nga Centro Botin në Santander në Spanjë me Anë Risala, një ditë përpara hapjes ekspozitës. Paçim probleme interesante. Faleminderit. Sa kemi sa.